Në oborën e kompleksit monumental të lidhjes shqiptare të Prizrenit, është mbajtur manifestimi qendror për 145 vjetorin e lidhjes shqiptare të Prizrenit dhe 24 vjetorin e shqyrimit të Kosovës. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, tha se lidhja simbolizon bashkimin e shqiptarëve në kohën kur rrezikoi ekzistenca e kombit. Lidhja e Prizrenit i bashkoi shqiptarët e të katër vilajeteve të atëhershme shqiptare dhe i artikuloi kumbueshëm qëndrimet politike të kombit shqiptar në një moment të rënd të historisë sonë. Ndërkohë që tokat shqiptare rrezikonin të coptoheshin me fshimje balkanik, si rrjedhoi e vendimeve të traktatit të Shën Stefanit dhe atij të Berlinit. Prandaj 10 qershori vitit 1878 konsiderohet si fillimi i një ultimi të strukturuar politik shqiptarve e i cili vazhdon edhe sot. Prandaj çdo 10 qershor ne vim Prizren për ta kujtuar lidhjen ton nga vendi ku ajo ngjis dhe mori jetë pastaj për të shtrirë në krejt hapsiren shqiptare dhe tutje për para në kohë deri të nesër. I pranishëm ishte edhe presidenti i Republikës së Shqipërisë Bajram Begaj. Ai tha se lidhja shqiptare e Prizrenit është një prej ngjarjeve të jashtëzakonshme ku patriotët vizionar u bashkuan për të krijuar një qendresë mbar shqiptare kundër shtypjes dhe sundimit. Edhe pse hera herës rrethanat gabimisht na shtyjnë të mendojmë të kundërtën. Ja ku jemi mbledhur sot në këtë shtëpi të mbar shqiptarëve. 145 vite nga lidhja e Prizrenit. Përsëri të gjithë bashk, gjithmonë të gjithë bashk. Roft, komi shqiptar, Zoti bekov të gjithë bashkomas tanë. Kuvendi i lidhjes shqiptare të Prizrenit u mbajt 145 vjet më parë, më 10 qershor të vitit 1878.